Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse dëshironi muskuj dhe kocka të forta në çdo mosh, mos e ndani nga tavolina këto ushqime. Barishtet, jo vetëm që janë të pasur me vitamina dhe minerale, por ato mund të pregatite në mënyrë të ndryshme dhe të thjeshtë. Shumë studime janë kryer për të mësuar më shumë rreth benefiteve që vijnë nga konsumimi i tyre. Studimet e fundit të kryera rreth ndikimit që ka konsumimi i perimeve me gjethe jeshile në organizëm, ju njeh me disa nga përfitimet e tyre. Ato ulin rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Ka shumë arsye pse duhet të konsumoni rregullisht barishte. Një prej tyre është edhe ulja e rrezikut të prekjeve nga sëmundjet e zemrës. Në bazë të dhënave, konsumimi 250 gramë barishte çdo ditë e ul ndjeshëm këtë rrezik dhe mund të ul inflamacionin në tru. Sipas një studimi, substancat e quajtur sulfonilkovinozet e barishtet nxisin rritjen e bakterieve të shëndetshme të zorrëve. Pra, nëse konsumoni spinaq, mund të kemi një efekt antiinflamator në tru. Barishtet mund të shkaktojnë gazrat e disa njerëz, por duhet të dini se kjo ndodh vetëm kur e tejkaloni me konsumimin e tyre. Mund të ndihmojnë për të përmirësuar dhe forcuar muskujt. Nitratet që gjenden te barishtet mund të ndihmojnë në përmirësimin e forcës së lëvizshmërisë së muskujve. Konsumimi i rregullt i tyre është i domosdoshëm veçanërisht te njerëzit e moshuar që janë më të rrezikuar nga rreziku i dëmtimeve. Për të përfituar sa më shumë prej tyre, kombinoni me proteina me bazë shtazore si mishi pulës dhe me proteina me bazë bimore si fasulet e zeza. Ato do të ulin edhe qelizat tumorale, duke që nëse barishtet janë në plot me antioksidant, të quajtur polifenole, ato mund të ulin rrezikun e prekjes nga dhoje të ndryshme të tumoreve. Një tjetër arsye e vlefshme pse duhet i konsumoni rregullisht barishtet dhe pse duhet i përfshini ato në regjimin tuaj ushqimor. Perimet jeshile ne i përdorim më së shumti për sallata, pasi luajnë një rol efektiv në mbrojtjen e shëndetit të trupit. Për këtë arsye, është e nevojshme të përfshini ato, sidomos si perime jeshile në çdo vakt, përfshirë edhe mëngjesin. Në këtë video do ju tregojmë arsyet kryesore se pse duhet të përfshini ato në regjimin tuaj ushqimor. Kres. Kres është një bimë që përmban minerale dhe faltyrë ndihmon në sëmundjet e ginekologjisë. Gjithashtu përdoret për trajtimin e anemisë. Nëse keni të vështirë të konsumoni për shkak të shijes të hidhur, mund t'i ëmbëlsoni me fruta. Chard. Chard është një perime e pasur me vitaminën A dhe K. Bicepsi lehtëson tretjen. Dhe gjithashtu është i mirë për kapsllëkun. Ju mund të gatuani ose të përdorni në sallata nëse dëshironi. Majdanozi. Majdanozi është thuajse përerë shumë i pranishëm në kuzhinat tuaja. Ju mund të shtoni majdanozin në pijen tuaj detox ose mund ta përdorni në sallata në mënyrë që të lehtësoni tretjen. Marule. Marulja është e pasur me fibër, sheqer, fosfor, kalcium, hekur, magnez dhe kalium. Kjo perime jeshile e cila gjithashtu përmban vitaminën A dhe C, njihet si një antioksidant i fuqishëm. Është veçanërisht e mirë për flokët dhe gjithashtu shumë e dobishme për lëkurën tuaj. Barishtet e repave janë padyshim ndër jeshilet më të shëndetshme për organizmin e njeriu. Repat bëjnë pjesë në familjen botanike krukifare. Ato futen në kategorinë e zarzavateve me perime të fuqishme në aspektin shëndetësor, siç janë barishtet, lakra dhe brokoli. Barishtet e repave gjenden në çdo treg të fshatarve anëmban vendit. Vlerat e tyre janë maksimuar kur barishtet gatuhen në avull. Por cilat janë vlerat e barishteve të repave? Ato janë të mira për shëndetin e zemrës. Barishtet e repave ndihmojnë në uljen e nivelit të kolesterolit. Sa herë që konsumojmë barishte të tilla, lëngjet biliare do të përthithen nga substancat bimore. Mëlçia do të prodhojë më shumë lëngje të tilla nga kolesteroli dhe rrjedhimisht nivelet e tij do të ulen. Parandalimi i astmës. Barishtet kanë në shumë fuqi ushqyese siç janë acidi folik, riboflavina, bakri, mangani, kaliumi, vitamina C dhe vitamina E, që ndihmojnë në të vërtetë në shëndetin e njeriu. Një nga avantazhet e barishteve është aftësia për të qetësuar personat me astmë bronkiale. Janë të mira për artritin dhe reumatizmin. Nëse jeni të shqetësuar për probleme si artriti dhe reumatizma, atëherë konsumoni më shumë barishte dhe repa. Beta-karoteni që përmbajnë këto barishte është thelbësor për shëndetin tuaj. Vitamina C dhe E bashkëpunojnë kundër radikaleve të lira për të parandaluar dëmet e shkaktuara prej tyre.
në gjymtyrë dhe mbrojnë në kockat duke parandaluar kështu osteoporozën. Parandalojnë dëmet e mureve të enëve të gjakut. Barishtet janë një burim shumë i pasur i vitaminës C dhe E. Të dyja ndihmojnë në çlirimin e enzimave të rëndësishme që parandalojnë oksidimin e kolesterolit të mirë dhe të keq. Rrjedhimisht përdorimi këtyre barishteve ndihmon në parandalimin e zhvillimit ose avancimit të sëmundjeve kronike. Shëndeti i mushkërive. Përdorimi i shpeshtë i barishteve dhe repave ju ndihmon të mbani mushkërit të shëndetshme. Studime të shumta konfirmojnë se njerëzit që pinë shumë duhan ose janë duhanpirës pasiv duhet të konsumojnë barishte dhe repa për të siguruar një shëndet më të mirë të mushkërive të tyre dhe për të parandaluar problemet që mund t'i kanosin atyre. Do të keni kocka dhe dhëmb më të fortë. Barishte dhe repat e ushqejnë dhëmbin dhe kockat. Një filxhan me barishte ofron 104 mg kalcium dhe 10% e nevojës ditore për këto ushqyes, të cilët janë shumë të rëndësishëm për shëndetin e kockave tona. Për më tepër, në të njëjtën sasi do të gjeni 138 mikrogram vitaminën C, që të i kalojë në dozën e rekomanduar ditore prej 90 mikrogramësh. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Në këtë video do ju njohi me perimet më të shëndetshme në botë dhe përse duhet i përfshini ato në shëndetin tuaj. Lakra është një barishte shumë vjeçare ujore e gjetur me bullok për gjatë të rrugëve të ndalshme me rrjedha ujit dhe burime të afërta natyrore. Gjethet e saj shfaqen me një shije të mprehte të butë dhe pak të zbehte. Disi, si zarzavate të tenderit me kreshtat e kopshtit, ajo ka përdorime më të larta të vitaminës C se sa disa fruta dhe perime të tjera. Lakrat e ujit janë një zgjidhje efikase për shëndetin tuaj. Lakra kineze. Lakra kineze është e njohur si një lakër napa. Është një nga perimet popullore më të mira në territorin e Kinës. Ajo është e mbushur me shumë përbërës antioksidues bimor. Lakra napa ka nivele shumë të mira të vitaminës C, vetëm 100 gram napa të freskët do të sigurojnë gjithashtu edhe 45% të kërkesave të përditshme të kësaj vitamine. Qard. Qard është një perime me ngjyrë të gjelbër në të njëjtën familje si panxhari dhe spinaqi. Gjethet e tyre janë një burim shumë i mirë i vitaminës C dhe antioksidantëve të tjerë. Gjethet e saj të freskët sigurojnë rreth 33% të niveleve të rekomanduara të vitaminave, sidomos të vitaminës K, e cila është një burim shumë i mirë i acideve yndyrore omega 3 dhe omega 6, të cilat janë shumë efikase dhe ka një rol të mirë pasi janë të pasur me flavonoide si B-karoteni dhe A-karoteni, lutein e të tjera. Një tjetër perime që duhet të përfshini me patitën e regjimin tuaj ushqimor janë edhe repat e kuqe, të cilat janë shumë efektive në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Repat e kuqe janë një burim i shkëlqyer i vitaminave K, vitaminës A, vitaminës C, bakrit, kaliumit, manganit, vitaminave B2, vitaminës E, magnezit, fibrës dhe kalciumit. Ato janë gjithashtu një burim shumë i mirëjekurit, vitaminës B1, B6, acidit panteonoik, si dhe fosforit dhe proteinës. Spinaqi. Spinaqi është një burim i shkëlqyer i vitaminës K, vitaminës A, manganit, folatit, magnezit, hekurit, bakrit, vitaminës B2, vitaminës B6, vitaminës E, kalciumit, kaliumit dhe vitaminës C. Është një burim shumë i mirë i fibrave dietike, fosforit, vitaminës B1, zinkut, proteinës dhe kolinës. Përveç kësaj, spinaqi është një burim shumë i mirë i acideve yndyrore omega 3, niacinës, acidi panteonoik dhe seleni. Cikoria. Kjo është një bimë më drurore dhe barishtore që ka një pasuri të mirë shëndetësore, duke përfshirë aftësinë për të lehtësuar problemet e tretjes, parandalimin e urthit, zvogëlimin e dhimbjeve të artritit, detoksifikimin e mëlçisë dhe fshikjes të tëmthit. Parandalon infeksionet bakteriale, rritjen e sistemit imunitar dhe zvogëlon shanset për sëmundje të zemrës. Është gjithashtu një sedativ natyral dhe mund të mbrojë kundër gurve në veshka dhe për të përfituar përpjeket për të përmirësuar shëndetin tuaj. Marule. Marule është një perime me gjethe jeshile. Vitamina në marule janë me bodhë. Gjethet e saj të freskëta janë një burim i shkëlqyer i disa vitaminave A dhe beta-karoten. Kjo është një burim i pasur i vitaminës K. Vitamina K ka një rol të rëndësishëm në metabolizmin e kockave, ku është edhe një shëndet i të mirë të tyre.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.